qytet se do jetë koha e arrestimeve të bujshme. Do kemi arrestime nga ministrat, do kemi arrestime nga kryetarët e bashkive. Tani, a do mund s'pak? Apo e dirama nuk lejon t'ja prekësh tigrat? Inshallah t'ja arrestojnë në gjithë dhe t'i pushtatoj t'ja s***. Mrejlë. Kush ka bo fajlet t'im? Kush ka bo fajlet t'shkoj atje ku ka venen? Am dhe jo është një, popë jashtë një, shtetë jashtë një, pasurë jashtë një, kush vendohet në ta nuk ka asë binje politika, asë fetare, asë adatare. Letë bëjmë një falje të përgjeshme, ju lutem, letë bëjmë një falje të përgjeshme për të gjithë shqiptarët. Letë japim një shansë edhe vrasësve, edhe përdhunuesve, edhe ajdutëve, të japim një shansë. Por pastaj duhet ligji, ligji njësoj për të gjithë. A e di çfarë bën mbreti, kur djali i tij nuk e zbatoi ligjin? Tha të varen, tha dhe e varen, dhe mbreti vrau vetën. Ja këtë mbret duam. Pa tjetër që do kenë, në pa tjetër që do kenë arrestime dhe arrestime, po arrestime burë pa fatë me këte krim, me këte masakër, me këte ignorancë që po i banë këti popli, e meriton venin së shpejti mrena edhe kur mos dali ma. Mori kryeministri, do me i folë pa? Dra? Kryeministri, do t'i flasësh pa? Qa t'i flasëm? Alo, zoti kryeministri? Si kalove, shiko, jam e një qytetarë këtu edhe po të dëshiron të thot dy fjalë kur të folim. Kush është më? Kryeministri. Për shëndet, që ke femër, nuk që ke kryeministri. Ku që do kemi arrestime? Pagi, këna plasë të bërë të kushe. Zdo me ti dhe? Një mut janë të gjirë. E shikon këtu, e shikon këtu se qëta e monë. 7-10 reformë në drejtësi, asë një në burgë e morëdhësh. Asë Saliu, as Edi, as Iliri, as Mediu, as Ahmetaj, as Beqa e s'kërkush. Neve nuk na duhen ministra për të justifikuar ambasadorin Amerikanë që shkon dhe takohet me Ilir Metën. Sepse Ilir Metën është një divi korupcionit në Shqipëri. Derisa do ngellet e jashtë që me duhen të gjerit brenda. Do ngellet rama jashtë që me duhen të gjerit brenda mua. Dava Minsh, jo ministra, pa ta e në Minj. Kush i përfila, ta janë noter, as njeri prej tyre nuk është minister. Se s'ka fituar, s'ka kërkuar gjë nga populli, ja ka dhenë kryetari partijës. Që më thoni mua pra ta, kryetar bashkije dhe varë, kryetar bashkije kryetar komune, do arrestohet një policë rrugore atje. Janë Cironka. Cironka, jo Cironka, po janë gjëra të papërfillshme, duan të tallen me neve, të justifikojnë punën e vet, kryetarët, juristët dhe ambasadorët, ndërkombëtarët. Duan të justifikojnë me Cironka punën e tyre, gjoja ja ç'bëm ne në Shqipëri dhe të na lënë neve siç na kanë lënë 30 vjet, mbaruar. Tani do të falë se do zgjerojmë çik. Patjetër. Nuk e di sa merr vesh nga mjekësia, po të them që nëse njeriu i pret damart, a mund jetoj? Edhe pas mora vesh 10%. Nuk mund jetoj pas mora masa urgjent. Këti vëndit i kam prerë damarët. Ku? Në ratë parë shkatruan ato që ishin ndërtuar, që mund të bëheshin më të mira, uzina, fabrika, gjitha. Pasurit kontare u shitën dhe Shqipëria s'pana së një, që tek nafta, të gjitha që ne mund të rimulsonim vetë, se e kishin vetë, zotë i kësaj pune. Dikush të jajtë fajnë njëri, dikush të fajtë tjetë, për mua janë të tre. Fajtorë. Ko, fajtorë. Se, ata e shkatërën të vëndë. Të treja bëjnë biznes me njëri tjetërin. Kur t'je mu në pushtet, do të mbërë ty. Kur t'kalosh ti, do të mbërësh mua. Kjo është formule tyre. Populli, thank you.